Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kanë kaluar 23 vjet nga sulmi i dytë nga forcat serbe ndaj familjes Jashari, më 22 janar 1998 në orët e hershme të mëngjesit, nga fabrika municioneve të gjuetis rreth 500 metra larg shtëpive të lagjes Jashari, kishin lëvizur forcat të policisë serbe, të cilat ishin drejtuar te kulla Jasharve për të sulmuar. Atë natë, Adem Jashari nuk ishte në shtëpi, por rezistencë sulmit i bën Hamza e Shabani bashkë me antarët e tjerë. Sulmi treti serbis në familjen Jashari kishte ndodhur më 5 mars të vitit 1998, ku pas një lufte që kishte zgjatur 3 ditë, kishin rënë heroikisht 59 antarë të familjes Jashari, përfshir edhe komandantin legendar të ushtrisë qirimtare të Kosovës, Adem Jasharin. Vazhdojmë me lajme të tjera. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sot do të vendosë për 47 kandidatet e identifikuar nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës që kanë probleme me ligjin. Disa parti tashmë kanë zëvendësuar emrat e tyre, por disa të tjera jo. Secili nga kandidatet që nuk certifikohet nga KQZ-ja ka të drejtë ankese në PZP e në Gjykatën Supreme. Pavarësisht këtyre, kandidati për kryeministër nga vetëvendosja Albin Kurti ka deklaruar se ai do të jetë bartës liste, ndërsa Abdullah Hoti i LDK-s ka bërë thirrje që vendimet e organeve të drejtësisë të respektohen. E deklaratat e zyrtarve politik për mos certifikimin e kandidatve për deputet në zgjedhjet e 14 shkurtit, kryetarja KQZ-s Valdeti Daka i ka quajtur kërcënime të rrezikshme. Në një konferencë për media, Daka ka thënë se burrat e politikës po e sulmojnë veç pse ajo nuk i takon asnjë partije politike. Për gjuhën e përdorur ndaj kryetarës së KQZ-s kanë reaguar shoqëria civile, zyrtarë të partive politike, ambasada amerikane dhe zyra e BE-s në Kosovë. Mbrojtja e liderve të UÇK-s, të cilët po përballen me drejtësinë në Hag, ka paralajmëruar se do të krijojë një ekip për të hetuar vendet ku prokuroria pretendon se janë kryer krime. Sipas mbrojtjes, pjesë e këtij ekipi do të jenë 6 hetues, të cilët pos pretendimeve të prokurorisë do të hulumtojnë edhe në dokumente e arkiva të ndryshme. Është Likoci Skënderajt, që dikur shërbeu si shtabi përgjithshëm i ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ky fshat është vetëm një nga vendet i cili përmendet në akt akuzën e gjykatës speciale ndaj krerëve të UÇK-s. Likoci, Jablanica, Lapushniku, Lapashtica, Drenoci e vendet të tjera që përmenden në akt akuzë mund të jenë adresa avokatëve të krerëve të UÇK-s për të kryer hetime. Madje për këtë, avokati Kadri Veselit kishte paralajmëruar se do të krijoj ekip hetuesish që do të punoni në teren. Kemi identifikuar një ekspert me përvojë ndërkombëtare për hetimin e gamave për zotin Veseli. Ne besojmë që do të kemi deri në 6 hetues që do të punojnë në teren. Avokatët e licensuar në Kosovë tregojnë se çfarë mund të hetoj ky grup i krijuar nga mbrojtja Veselit. Hetimet apo të gjetura nga ky grup i hetuesve të mbrojtjes do të jenë lokacionet për të cilat dyshohet që janë kryer krimet. Po dhe ata do të shkojnë atje dhe nëse faktet të gjetura të tyre nuk përputhen me ato të prokurisë do të ja prezantojnë gjykatës dhe do të mundohen të bindin gjykatën se nuk përputhen ato të gjetura. Po përveç këtyre ata do të bëjnë hulumtime edhe në dokumentet e caktuara në arkivat të shtetit, në arkivat të televizioneve. Por një praktikë e tillë ka ndodhur rrallë në proceset gjyqësore në Kosovë. Në gjitha ato prova që prokuroria i ka cituar në akt akuzë, edhe që flitet për terenet e caktuara në Kosovë, dilet nga ekipi hetues, i mbledhin provat, qofshin ato materiale, qofshin dëshmitarë shfaqësues. Tena në Kosovë aplikohet shumë rrallë për shkak pamundësive për me siguru ekipe që jetojnë dhe gjejnë prova për palë që ne i mbrojmë, pasi që qytetarët e Republikës së Kosovës nuk kanë mundësi financiare që të mbrojnë të gjitha ato shpenzime dhe ne si avokati jemi të hendikepuar në pjesë. Për të kryer hetime të tilla në teren, vlerësohet se mbrojtjes do t'i duhen së paku 6 deri në 12 muaj.
Ndrojmë temë që nga përhapja e COVID-19 në Kosovë kanë humbur jetën 1433 qytetarë të cilët u infektuan me këtë virus. 7 raste të vdekjes u raportuan vetëm në 24 orëshin e fundit. Prej 13 marsit, kur edhe u paraqitën 2 rastet e para pozitive, janë infektuar 57.028 persona, ndërsa u shëruan 50.184 të tjerë. Kështu bëhet e ditur në raportet ditore të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkëmirupafshim.